Në fshatin Burima gjithmonë ka qenë problematike mungesa e ujit dhe për këtë arsye drejtoria e ujësjellësit dhe kanalizimeve Maliq po bën një ndërhyrje për të përmirësuar furnizimin me ujë në këtë fshat. Gjatë periudhës së verës, Burimi i Mançurishtes, ku ky fshat furnizohet me ujë shteron. Kjo për arsye të mungesës së rreshjeve dhe si pasojë 160 familje mbeten pa ujë për rreth 3 deri 4 muaj. Në krahasim me vitet e kaluara, thatësira e këtij burimi filloi shumë herët, konkretisht që në muajin qershor. Banorët shprehen se është shumë problematike e mungesa e ujit. Ata detyrohen të shkojnë të mbushin ujë në fshatrat përreth. Mungesa e ujit tutje neve ka 10 vite dhe mos më shumë që çdo vit për vit përsëritet. Mungesa pa ujë. Vjet vetëm muajin tetor kur si vit ka filluar që në qershor, edhe zi kur do mbaroj. Për sikur ujin ve marrë në canga ve mbushim. Në Zemblak, në Zvezdë, në Plasë, ku gjejmë? Ku na lënë marrëm mbushë, ku s'ta lënë pasaj? Shumë probleme është për ujin e kemi patur. Artur Lazari, përgjegjës i punimeve në drejtorinë e ujësjellësit dhe kanalizimeve Maliq, bën me dije që uji që del nga ky pus është i pishëm dhe kjo përgjigje vjen si rezultati i analizave të kryera në këtë pus shpimi. Problemi ka qenë çdo vit, po këtë vit thatira e ujit nga fshati Mançurisht, burimi aktual që kemi pasur, ka qenë shumë më shpejt se vitet e tjera. Dhe për këtë lindi nevoja që drejtoria e ujësjellësit të ndërryj për të dhënë një zgjidhje emergjente për zbutjen e krizës të ujit pishëm. Pusi aktual që kemi sot, janë bërë analizat, ka dalë që është uji pishëm dhe shpresojmë që të zgjidhet problemi për momentin deri në një zgjidhje që mund të jepet më vonë. Artur Lazellari, punojës në drejtorinë e ujësjellës kanalizimeve Maliq, ka kontaktuar edhe me mediat e tjera, ku drejtori i ujësjellës dhe kanalizimeve Maliq Petriti Kupe bën me dije se ky investim po zhvillohet në bashkëpunim me organizatën Gjysmëhana e Kuqe. Sipas tij, momentalisht janë rreth gjysma e punimeve në përfundim të këtij investimi, rreth 3 litra ujë në sekondë do të vendosen në dispozicion për banorët.